intenziv çdo herë dhe me dinamik në Lipjan për faktin se ka disa arsye sipas me që janë aty. E para ka të bëjë me rikthimin e zotit Buja në kandidaturë të PDK-s, i cili synon që përmes veprimeve të tilla të kthehet prapë në pushtet, sepse një mirë zëni Mirameti dhe një përgatitje skenar të kandidatit të vetëvendosjes, i cili e pam edhe gjatë debatit kishte një tendencë të po flas kështu të madhe të goditjeve politike në raport me kryetarin e këtij. Por këtu ka diçka sipas meje, sidomos në raport me lëvizjen vetvendosje. Qendra edhe strukturat kryesore qendrore janë të angazhuar një dy komuna me i godit një dy figura politike të LDK-s, është Lipjani, zoti Ahmeti dhe zoti Maxheri në Pej. Pra ka një përpjekje me godit në bazë, sepse këto janë dy figura të rëndësishme brenda LDK-s. Në qendër jo vetëm në komuna. Prandaj edhe ky turri që po e shohim ose ajo nxitja brenda debatit ose ajo logjika e vetvendosjes që po instalohet brenda debateve televizive, sidomos te kjo Lipjani, por edhe te Peja në disa raste, mu me në kuptuar që këtu ka një përgatitje, një interes që mi godit të dy figura, për shkak se janë të rëndësishme dhe brenda strukturave të larta të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sido që tjetë Lipjani për mu, zoti Ahmeti do tjetë besoj fitues e kësaj radhe në këtë komunë, do të marrë edhe këtë mandat, nga që shohim nga përgatitje kundër kandidatëve, nga ato që ka prezantuan, nga kthimi, nga riciklimi, zotit Buja etj, nuk shoh do një dyshim që zoti Ahmeti nuk do të jetë fitues atje. Pra Imria do të jetë edhe një mandat kryetari i Lipjanit, pa çka që thash ka përpjekje të parreshtura që